Niseshte dhe qumësht, kombinimi duhur për lëkurë rinore. Ushqyerja shëndetshme është thelbësore për shëndetin dhe paraqitjen e lëkurës. Produktet natyrale janë gjithmonë përbërësit më të rëndësishëm të shumë kurave dhe trajtimeve për bukurinë. I tillë është edhe rasti i qumështit që, duke kombinuar me niseshtenë e misrit, ofron një maskë fantastike për një lëkurë me shkëlqim rinor. Niseshteja e misrit përmban vitamin A që ndihmon eliminimin e njollave në fytyrë, por edhe hekur dhe kalcium, dy minerale të domosdoshme për rigjenerimin e qelizave. Ajo është veçanërisht i rekomandueshëm për lëkurat e yndyrshme. Kjo niseshte ndihmon në pastrimin e fytyrës nga yndyra e tepërt dhe rregullon nivelin e prodhimit të yndyrës nga lëkura. Maska e niseshtesë së misrit me qumësht ofron shumë protein dhe jep lëkurës kolagjen. Ky i fundit mirëmban lëkurën dhe ruan freskinë dhe rinin e saj. Maska me niseshte, misri dhe qumësht për lëkurën. Për këtë maskë ju nevojiten: 2 lugë gjelle me niseshte, 1 lugë gjelle me mjalt, 3 lugë gjelle me qumësht. Merrni një enë qelçi dhe përzieni të gjithë përbërësit në mënyrë të njëtrajtshme, derisa të përfitoni një pastë solide dhe kremoze. Lajni fytyrën dhe thajni me kujdes. Vendoseni maskën në zonën e qafës dhe në gjithë fytyrën përveç zonës së syve. Shtresa e maskës duhet jetë e trashë për një mbulim dhe ndikim më të mirë. Mbajeni maskën në fytyrë të paktën 20 minuta ose derisa ajo të thahet. Më pas lajeni atë me ujë të ftohtë. Nëse keni vështirësi në pastrimin e maskës, merrni një peshqir të vogël për fytyrë. Lageni me ujë të ftohtë dhe vendoseni atë në fytyrë. Kësaj do të hiqni pjesën më të madhe të maskës dhe më pas mund ta shplani lehtësisht. Kjo maskë mund të bëhet një herë në javë. Pas aplikimeve të përsëritura do të vëreni se si lëkura e fytyrës do të jetë më e butë, plot me dritë dhe më e re.